Përpjetë. A kupton? Këtë lloj fjalori pra duhet përdorësh si për sa të përkeni, se ti je në një nivel. Pastaj Po, po, po. Përdor këtë lloj fjalori. Se niveli jot janë këmbët përpjetë. Niveli jot janë këmbët përpjetë. Niveli jot janë këmbët përpjetë. Po e thu ti. Ti i the ke se t'jam soli Ti që ti mbash këmbët përpjetë. Po i pa- Niveli jot është mbash akullore në gojë gjithë ditën. Niveli jot është mbash akullore në gojë gjithë ditën. Shkrine banakullore. A kuptove? Ti kur fole shkrine banakullore krejt. Jo, jo, the mban akullore në gojë gjithë ditën. Pra, po, ashtu Ala. thash. Qa me bë tash? Qa me Let bë tash? tani. Çfarë më bën tash? E the, të shka... Të doli nga- Ai është niveli pra, jo imi, se se niveli jot është mbash këmbët gjithë ditën, ardhët mbash I pa, akullore i në pa gojë nga të mjesin kam, i pa darkë. të kam nal, qa me të bë tash? A me t'jul poshtë? Po ti kam të keqe, të çka? Qa me të bë? Po këmbët e mia të zhovi, më qa zhovi tjetër. Normal se pa të shpinë Një gjuhë ekstrem seksiste prej Kejsit, shpresoj shumë që Ledioni, nuk kam dyshim që Ledioni e bën, po shpresoj shumë që nuk e shtyn magat, po qysh sonte merr masa, sepse nëse kjo është ideja që duhet më qas femnave, atëherë s'di çka të them ma shumë.